الحمد لله رب العالمين، يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. تداشر وليزر مسلمان، الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم چوردن الله عالم بمراده نيتهم دي سامينود ذا مارم دي سفرين نن هي نفعل وتا الله ذو الجلال ذا نن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك ايولوت الله تفوتي بلوت الله تجد ديشم ذا بلوت مشيرشم جا آي ممشيرا نفت نفسي جناح كار پر عذابی të جهنمی të نشپتون جنت الفردوسین نصیب të نبان. آمین. بله زرت داشر، یمی ننهیه ن سوره سبکوار سوره التغابن e posaçërisht ننهیه ن آیتی që përcolla para jush. Inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta që të harxojmë sa minut nga jeta jon mjaft e shkurt duke shpresuar në Allahun dhul xhalal që frymarrjet tona të cilat i hargjojmë në këtë vend dhe në këtë moment Allahu me gjennetul firdaus të nëj kompenson. Amin. Vlezër të dashur, Allahu dhul gjelal pas i kryoj gjithsi, në fund kryoj njeriun. Njeriun e pajisi me tru, me ment, me të logikuar, me të menduar. Pastaj nuk e la vetë sa aj ka gjasa të hutohet dhe të qoroditet, por Allahu dhul gjelal i dërgoj pejgamber gjdo umeti dhe në Kur'an e ka registru dhe ka thon: wa ma min umetin illa khala fiha nedhir. Nuk ka patur ndë një popull e të mos ketë pat pejgamber. Pastaj në ajet tjetër kuranor thot: rusule mubeshirine ve mundhirin li ella jekune li nasi ala Allahi hujjetun ba'de rusul. Ka dërgu pejgamber pas pejgamberi që të mos kenë arsye njerëzit në ditën e gjykimit e të thojnë: o Zot, të kish pas dikush të na kish tregu se ti ekziston, të kish pas dikush të na kish spjegu se vetëm ty duhet besu dhe vetëm ty duhet adhuru, na do ta bënshim. Por na s'kemi ditë dhe s'ka pas kush na spjegon. Andaj Allahu dhul gjelal ju ka dërgu njerëzive pejgamber, dhe kështu që ka dërguar 124.000 pejgamber. Allahu dhul gjelali spjegon pejgamberi në ato momente kur mushrikët e Mekës e refuzonin dhe mushrikët e Mekës thonin: a ne do t'i lëm zotrat ton për fjalën e hetimit të Ebu Talibit? Mandaj thonin: e gjale lë alihet e ilahën wahida, i në hadha lë shej unë ujab. Nuk është në regull kjo punë që bën ki njeri, se ki donë të na detyron veç një zot të besojmë. A na kemi zotrat tonë, gjdo fise ka zotin e vetë dhe gjdo nevoje ka zotin e vetë për t'ju lutë ati.
pra përshi e kishin një put. Kush kishte fëmijë, kishte një put tjetër. Kur dilnin në udhëtime sipër, kishin një idhull tjetër. Pra kishin shumë idhuj, shumë puta, sipas atyre shumë zota, Zoti na rujt. Vetëm në Kabën e Bekuar ka patur 360 puta. Mrenda në Kabë ka pas 360 puta, të cilët i kanë futur me kasit mushrik dhe atyre jo ndrejtu me lutjet e tyre. E Allahu Dhul Gjelal, për t'i largu nga kishirk, nga idhujtaria, ka dërgu pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, që t'i fton në besim në një zot, dhe ta dëshmojnë fjallën e shpëtimit për dunjo dhe ahiret, e cila është la ilahe, nuk ka zot illallah përveç Allahut. Pra nuk ka zot tjetër pos Allahut, kjo është dëshmija me të cilën njeriu antarsohet në besim, pra në islam. Dhe kjo është qelësi xhenetit. Pra vëllezër të dashur, jemi lind musliman, dhash Zoti të jetojmë si musliman dhe të adorojmë shpirtin Allahut me iman. Shumë njerëz kanë deviju, shumë njerëz kanë dështu, edhe pse pejgamber Allahu ju ka dërgu. Andaj ata kryeneq me kas, të cilët nuk e besonin pejgamberin sallallahu aleyhi vesalem, Allahu Dhul Gjelal i spjegon pejgamberit për ata dhe për tjere që dhe vinë pas tyre, dhe thot, elem jetikum nebe u ledhine kafaru min kabel, po juva nuk ju kanë ardh lajmet e popujve tjere të cilët kanë bo kufër, si kur ju o mushrik të Mekës, pra ju drejtohet atyre, por kja jetë vlenë edhe për mushrik të Sodit, kja jetë vlenë edhe për qafirat e Sodit, kja jetë vlenë edhe për atat të cilët ja këthin shpinën Allahu Dhul Gjelal, edhe ndoshta pse thojnë jemi musliman, por jetën e tyre nuk e qënë si musliman, por duan ta qënë jetën si evropian, duan të jetojnë si të krishterë e të vdesin si musliman. Jo vëllezër të dashur, të mutu në kema të ishun, do të vdesim ashtu si kemi jetu. Nëse don të vdesh musliman, jeto si musliman. Në don të të mëshiron Allahu, zbatoj urdrat e ti. Nëse don shefatin e pejgamberit, qojnë vend sunetet e pejgamberit. Pra vëllezër të dashur, Allahu Dhul Gjelal ju drejtohet atyre, dhe kja jetë vlenë për mbar njerëzit kryeneq, të cilët nuk e besojnë Allahun njoh dhe nuk e respektojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu Dhul Gjelal thot: "Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qabl?" A nuk ju kam sqegu un o mushrik dhe ju o ju besimtar? A nuk ju kam sqegu për popujt e mëparshëm? A ju kam tregu në Kur'an? A nuk i shifni vend banimet e tyre si janë shkatërruar dhe kanë mbetur ata për ibret? Mushrik të Mekës, kur kaloni në udhëtime sipër, i shifnin vend banimet e popujve të cilët Allahu i ka shkatru. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëherë duke kalu me sahabët e ti, arriti në një vend dhe ju tha: ecni më shpejt, se që këtu Allahu Dhul Gjelal e ka shkatru një popull, të largohemi prej këti vendi, se ndoshta pse gjindemi pran tyre, mos na qonë Allahu dhe një azab. Subhanallah, vëllezër të dashur, ato që i ka shkatrua Allahu Dhul Gjelal, edhe vendeve tyre duhet të largohemi. E mos flasim vendet atyre në të cilat bëhet gjunah, bëhet mëkat, hidhrohet Allahu dhe pejgamberi. Dhe ne kemi guxim të rrim në ato vende dhe të rrim ata njerëz të cilët e kundërshtojnë Allahu Dhul Gjelal. Andaj pejgamberi tha: esni më shpejt, se që këtu Allahu e ka shkatrua një popull. Këtu janë varrezat masive ku Allahu masovikisht i ka shkatru. Pse o Zot, pse i ke shkatru? A di pse? Fa kafaru wa tawallau, nga sa ata Allahun e kanë mohu dhe pejgamberit të tyre ja kanë kthy shpinën. Andaj Allahu i ka dënu. Fa dhaku wa bale emrihim, dhe ata e kanë shiju dënimin e punve të veta. Pra e kanë shiju ndëshkimin e kufrit dhe të gjunaheve të tyre. Wa lahum adhabun elim, ajo për dunjo që i ka shkatrua shumë pak, por mjerisht për nahiret, ata dhe tje në gjehnem për ebediu lebet. Pra në dunjo i ka shkatru, ndërsa nahiret me gjehnem ka me i dënu. Allahu na rujtë të gjithve nga shkatrimin e këtë jetë dhe nga azapi gjehnemit. Vëlezër të dashur, pra Allahu Dhul Gjelal i ka spjegu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ju ka spjegu mbar njerëzive në Kur'an,
dhe ka thonë, fe kullen e hadhna bidhembi. Gjdo një popull e kemi dënu si pas gabimit që ka bon. Gjdo popull e kemi dënu për talon i bret për ata që dhe vinë mrapa. Fe minë hum men erselna alejhim hasiba. Disa prej tyre i kemi shkatru me furtun, me erë të fuqishme, sa që era ka ngritur edhe gurë prej toke dhe i ka shkatru popullin Ad, pra popullin e Lutit alayhis salam. Me çka i ka shkatru? Me furtun, me erë të fuqishme. Andaj kur frinte era, pejgamberi sallallahu alayhi wasallam thoshte: "O Zot, mos na bën helaçe dhe neve si që ke bo popullin Ad, pra me furtun." Ajo është isharet. Era e fuqishme, furtuna, është isharet se Allahu e ka ushtri me të cilën mund të shkatron popullin, mund të shkatron njerëzit. Ju e shifni në ekran, në sa vende po ndodhet furtunë e madhe, pse po ndodh ajo? Në sa vende po ndodh vërshim, pse po ndodh ajo? Ajo ndodh që t'ja kujton njerëzive gabimin dhe t'ja përkujton shkatrimin e popujve para tyre. Mirë, po njerëzit edhe mo nuk binim la, edhe mo nuk ndalen të thonë, o Zot, na jemi gabim. Për vërshimën që ndodhjen gabimet tona, arsye dhe shkas, dhe është pasoj e gabimeve tona. Mirë, po kur u vërshu atje shkodra, kur u përmbit shkodra me uj, tha njën nga prej tyre, tha lumejt u kanë qmend. U kanë qmend lumejt. Jo, lumejt nuk qmenden, po lumejt donojnë kur njerëzit qmenden. Ato e në ushtria Allahu Dhul Gjalal. Nuk qmenden lumejt, jo. Detrat nuk qmenden. Furtuna nuk qmendet. Ato e në kryesat Allahu Dhul Gjalal, me të cilat Allahu i donon zulum qarët. E pastaj, femin hum, men erselna alejhim hasiba, disa prej tyri kemi shkatru me furtun. Furtuna ka fri 7 dite, 8 net, pëndër prej. Subhanallah, ka ngrit edhe gur nga toka, ka ngrit gur nga malet, e në fund, ka ndodh vulkani me të cilën Allahu Dhul Gjalal, shtëpit e tyre i ka thellu, edhe i ka zhduk. Wa minhum men erselna alejhimu sejha, e disa prej tyre i kemi shkatru me krisma, subhanallah, me murmurim, sa që ja u ka shurdhu veshët, ja u ka plas zemra, nga trishtimi i murmurimës, i krismës, subhanallah, wa minhum men khasefna bihimul ard, e disa prej tyre e kemi qel tokën dhe i kemi shafit, i kemi batis në tokë, si që ka qenë Karuni me familjen dhe pasurin e ti. Wa minhum men agrekna, e disa prej tyre i kemi fundos, i kemi bo gark, subhanallah. Pra disa i kemi dënu me furtun, popullin e Hazreti Lutit. Disa i kemi dënu me krisma, popullin e Hazreti Salihit, pra Themudin. Disa prej tyre i kemi shafit, i kemi batis në tokë, e disa i kemi thellu, i kemi batis në detë. Pra këto janë ushtria Allahu Dhul Gjalal. Vlezër të dashur, Allahu Dhul Gjalal thot, wa ma kanë Allahu li adhlimahum, walakin kanu enfusahum jadhlimun. Dhe Allahu Dhul Gjalal as kujt nuk i ban zulum. Ajo shumë i drejt, ajo është i drejti absolut, por ai duron sa duron. Mirë, po kur ai don, çdo popull e shkatron. Popullin e duron dhe e liron dhe e toleron, por kur nuk e harron. Dhe kur don ai e shkatron me ushtritë e tij të panumërta. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se kur njerëzit bëhen zullumqtar, kur njerëzit bëhen kriminal, kur njerëzit e harrojnë Allahun dhe pejgamberin, kur njerëzit e harrojnë nderin dhe namuzin, kur njerëzit se kanë dert haramin, kur njerëzit se kanë dert gabimin dhe mëkatin, toka e lutë Allahun Dhul Gjalal thot, o Zot, atë dridhem një herë. Toka e lutë Allahun Dhul Gjalal thot, atë dridhem një herë. Allahu Dhul Gjalal thot, bën sabër, se unë jam sabur. Ti tokë bën sabër, se unë jam sabur. Unë jam sabërlia më i madh, unë jam sabërlia absolut, por kur e teprojnë, unë i dënoj. Vëllezër të dashur, në këtë sipërfaqe të tokës, gjithë të krime, zullume që po bëhen,
toka është e sëkëldisur, toka është e mërzitër e dëshpruar, nga se njerëzit nga toka ushqehen, ajo i bartën dhe ka mundësi të lëkundet dhe t'i përmbys. Por Allahu Dhulxhelal është sabur, pastaj edhe detrat, për çdo mëngjes i luten Allahu Dhulxhelal deti, thotë o Zot, a të vërshoj një herë, a të vërshoj një herë, e ti gëlltiti e ta pastruj si për faqen e tokës, vlezër të dashur, a nuk ndodhi tsunami, a nuk ndodhen disa herë katastrofa natyrore, a thua ta e prishin urdhin Allahu Dhulxhelal, apo e zbatojnë urdhin Allahut, pra krijesat natyrore janë ushtria Allahu Dhulxhelal. Ai kur don i thot kun fayakun, a nuk ndodhi në Turqi para sa viteve, kur udhëheqësia ushtarake turke ishin të buar në një hotel të modernizuar me 5 yje në Bregdet, edhe gjithë natën kishin biseduar kundra islamit, kishin hartuar, kishin planifikuar si ta ndalin hovin, hujumin për hapjen e islamit. Pra thonë ndryshe, kanë diskutuar kundra Allahut Dhulxhelal. A njeri që është kundra dinit, kundra islamit, a i ka shpal luft kujt? Allahu Dhulxhelal. Kishin planifikuar, kishin hartuar të mbyllin medreset fetare, të bin ligje të repta kundra mbulesës, të i përjashtojnë oficerët të cilët nonat i kanë të mbuluara. Mbi 500 oficer janë përjashtuar nga puna se i kanë zbulu se nonat e tyre janë me mbulesë. Mos flasim për bashkëshorten e për vajzat, nona. E çfar faj ka nona aty pse është me mbulesë? Çfar faj ka nona të disa intelektualëve ton? Nona të tyre çfar faj kanë kur ata ngritin dorën kundra mbulesës? Kur ata në përmediume kundërshtojnë mbulesën? Kur ata në përmediume kundërshtojnë dinin Allahu Dhulxhelal? Çfar faj ju ka dini? Dini nuk ka faj, vëllezër të dashur. Por fajn e kanë ata të cilët e kundërshtojnë fen Allahut. Por Allahu nuk mund ta lufton kush. Ati nuk mund t'i ban ball. Ai ka bën dëm vetvetes dhe ka shkatërruar veten. Andaj ata generalat, ushtarakët kishin planifikuar si ta pengojnë për hapjen e fesë. Dhe kishin marrë listën oficerëve, madje edhe të nënpunësve civil në qeveri e në parlament, si t'u hakmeren nësa ato jënë fetar. Sa që kishtë arritur deri në shkall që kanë bo eksperimente mjekësore që të shofin se ata që fali namaz kur ule në tehijat që ndrojnë bi kambën e majt, apo që ndrojnë bi kambën e majt, nija në të majt të kambës kur ti që ndrojnë në tehijat dalon nga se ke qëndru gjatë ko edhe dalon nga e djatha se ke ndejt ullur mbi njën e këmbës. Subhanallah, kanë bo ekspertizma, i kanë shqyqu edhe njën e këmbës si të dalon. Ki fal namaz, ki fal ka namaz, këtë duhet përjashtu nga puna. I kanë shqyqu krahët, nëse qime të krahëve i kanë të këthyjar a kështu që donë të thot kanë marë abdes. E nëse i kanë drejt pa prek hiq, këto janë pastër, këto janë temis, këto janë për vatan, këto janë për milet. Ata që marrin abdes janë armiqtë të popullit. Ata që marrin abdes dhe falin namaz nuk ja duan të mirën shtetit demek. Subhanallah. Ata duke planifiku, por ai që është larg para tyre ka vendos dhe ka urdhëru dhe atë qytet me gjithat hotel e me gjithat azullumqar i gëlltiti edhe i fundosi, edhe i boni mbeturin në fund detit dhe i boni ushqim për peshqet. Kështu Allahu Dhulxhelal hakmeret ndaj zullumqarve. Andaj vëllezër të dashur, çfarë kërkojnë sot ata njerëz në Turqi kur ngrihen kundra një qeverie që e ka mundësuar Allahu Dhulxhelal që të vinë disa njerëz të cilët i kanë gratë të mbuluara, të cilët kanë dalë prej shkollave fetare, prej medreseve, të cilët e fillojnë biseden e tyre me bismillah, kur i luten Allahut diçka të bëhet, thojnë insha Allah,
edhe kanë përparu Turqin, a Turqi e cila patë mbetur mrapa, sa që ishte e fundosur në borgje edhe në balt. Pra borgje dhe balt, kur gjo tjetër nuk bjen laicizmi, a fetarizmi nuk bjen përparim o vlezër të dashu. Ju e dini mirë, se pas luftës së dytë botërore, bëjmë krahasim në mes Turqis dhe Japonis. Japonia ka qenë shkatruar. Në Japoni është hudhë bomba bërthamore. Edhe sot janë dëshmi pasojat e bombës bërthamore në Japoni. Ndërsa Turqia ka qenë paprek. Me gjitha to, ku arriti Japonia, ku mbeti Turqia? Japonia arriti të bëhet vend industrial, vend i përparuar, me besimin e kotë të tyre, me budizëm. Ato e logaritin besim dhe logaritin besimtar si pas tyre, edhe pse besimi është i kotë. Ndërsa Turqia, me dinin e vërtet të Allahu Dhul Gjelal, mirë po kur ja kthen shpinën dinit, kemet mrapa, si për dunja, si për ahiret. Turqia kishte nevoj për një gjelpan nga fabrikat e huaja. Turqia pati nevoj që na prej këndet i qojmë zetin e tepika e tepisana. Mbajni mend, më të vjetrit e din, i ngarkonjim autobuzat me këntat e zetinit, ja u qëshim akrebave dhe me disa tepika e tepisana, i shqit që në disa, bënjim trekti duke bajtur prej këndet për Turqi. Subhanallah, e sot o vlezër të dashur, a ka nevoj Turqia për zetinin tonë? A ka nevoj Turqia për tepisana tonë? As njëherë, Turqia ka vërshu ekonominë e saj mbar botë. Turqia garon në botë me ekonominë e saj, me pastërtinë e saj, me përparimin e saj, duke u dhequr nga njerëzit musliman. Por ato që s'ja dojnë të mirën, ato ja ulon faj tokës. Në Turqi nuk u bën kazetini, në Turqi nuk u bën luledielli, në Turqi nuk u paska fabrik për tepike tepisana. Subhanallah. Çajo tokë ka qenë edhe atëherë kur kanë sundu laikët, afetarët, dinsëzat, qajo tokë ka qenë, edhe sot prapo është qajo tokë, e pse sot ka, atëherë nuk kishte, pra nuk e ka faj toka, po e ka faj koka. Nuk e ka faj toka, por e ka faj kjo, e shprast nga dini Allahut, e shprast nga imani, zemër e shprast nga dashuria ndaj Allahut, zemër e mbushër me urejtje ndaj dinit dhe dindarve. Andaj dashti Zot i pru një tim, një qeveri e cila elhamdulillah krenohen muslimant. Na duhet të krenohemi dhe ta kemi urnek, se edhe me fe përparoheshka. Se disa njërës tonë edhe ma të sëmur janë, edhe ma ka njërës të sëmur, thot me fe nuk shkon për para. E me qka shkohet bre vla? Me dalavere. A vla, sot si mos bësh dalavere, si mos dish të rrenësh, s'ka më. Veç me rrena, moto rren. A populli e din një fjalë popullore, kahmoti, thoshin plesht, rrena i ka këmbë të shkurta. O vla, me rrena, jo vla, me rrena nuk jetohet, po jetohet me regula, me aktivitet, me pun, me besnik shmëri. Kur i tha gazetari, kryeministri të Turqisë, tha si arritët të alani gjithë këtë borç Evropës, sot Turqia nuk i ka borç kërkuj, lezër të dashë. Të ardhurat në kohën e laikve kanë qenë 2.000 dolar në vjetë, ndërsa sot është 10.000 dolar. Prej 2.000 dolarve ka arritur në 10.000 dolar. Kamatët kanë qenë 90%, sot kamata është 6%, e kanë ulë kamatën që të mare frim populata. Mirë pa ta kamat gjitë, aj lobi kamatorve, aj lobi ti cili nuk ja donë të mirën shtetit as popullit, por vetëm ruan interesin e vetë, ata i kanë nëzit njerëzit dhe të ngrihen të protestojnë kundra një qeverie, se ajo podoj ka me islamizu Turqin. Donë me bo musliman, Turqia është musliman. Subhanallah, dashka me islamizu Turqin, pra ndaj janë ngrit në këmbë të nëzitur të ndërsyr nga kamat gjit, nga lobi kamatorve, nga lobi bankave, të cilët që kanë pi gjakun popullit me pambuk, e këto e kanë ndal atë krim, atë zulum, dhe popli ka marë frim rahat për ta tregu veten që ka kanë bëhë se jonë antifetar, me shishet alkoholit dhe me këpuc kanë hinë për gjamia.
me shishet alkoholit, se qeveria po do shka me ndal alkoholin prej orës 10 në mbrëmje e deri në 6 në mëngjes, po do në me reduktu orarin alkoholit. E ka dal, ka dal, a diçka thojnë ato, ndal nga dal, a diçka dojnë këta me bo. Këto dojnë me në ndalu alkoholin neve, pra ndaj na nuk i dojmë këto, posht me të bin këta se këta, e ndalin alkoholin, e ndalin kamatën, e ndalin amoralitetin, e ndalin gërdinë për rrugë, të cilët nuk ju ka hije të rive, kudo që tjenë, e sidomos në një vend, si që është Turqia, turp dhe mare, nga minare dhe nga gjamiat, ata të cilët kërkojnë, që të mos praktikohet feja. Po alkoholin nuk e ndal Erdogani, alkoholin nuk e ndal qeveria, alkoholin e ndal Allahu Dhul Gjelal, i cili ka thonë, inne me lhamru, wal mejsiru, wal ensab, rigjësu min ameli shëjtan. Ka thonë alkoholi, bigjozi, lojnat e fatit, ata në punë e fliqur nga shejtani, që ato donë t'i ndalë Erdogani. Donë t'i ndalë Erdogani ato punë të cilat jonë të shejtanit, dhe donë t'a edukon popullin, dhe donë t'i jep jetë të lirë, të mërë frimë si i ka hije. Me gjitha ato, gjdo kujt i del ftyra në mejdanë, dha zoti që të zbulohen, pra pse i themi këto fjalë o vëllezër të dashur, të marim yrnek, të mësohemi, se edhe fetarët mund të udhëheqin madje shumë më mirë se afetarët. Ju shifni ne në çfarë sistemi jetojmë, sistem bankar, sistem kamator, sistem papunësie, sistem rishfeti, sistem diferencimi, në çfarë situate jeton popullata jonë, vëllezër të dashur, te ne popullata jeton me 150 deri në 200 euro për ata të cilët marrin rrogë. Me 6.000 ose 9.000 denar, ato që kanë punu 40 vjetë, penzi, penzion, disa, e disa kanë betë pato, sa 150 euro. E dini sa është penzionin në Turqi? 800 euro. Nuk ka rrogë ndër 1.000 euro. Subhanallah, kush e pruni ata? E pruni programi fetar, e pruni zemrat e pastra. Pra ndaj këto fjali thëmë, ne të marim sim, se nuk ka nevoj qeveria turke ne të amrojmë, por ne duhet të përkrahim atë të mirin, e të mos e përkrahim të keqin, se pejgamberi sallallahu a.s. ka thonë, njeriu dhe tjetë me ato që e donë, njeriu dhe tjetë me ata që e donë, na i duhet të duhem njerëzit e mirë, dhe të bëjmë lutje që Allahu të ju ndihmon, kudo që tjenë, Allahu të mirëve të ju ndihmon, zulum qarët me zvetet i shkatron. Andaj vëllëhezër të dashur, kjo është një mësim. Kjo që po ndodhë mes neve në trupin musliman, është një mësim për muslimant edhe jo muslimant. Mësim, shkollë. Subhanallah. Pra ndaj Allahu Dhul Gjelal thët, dhalike bi ennehu kane të etihim rusuluhum bil bejinat. Adi pse i ka dënu? Se atyre ju ka nartë pejgamberët. Atyre ju ka nartë fjalët e mira. Atyre ju ka nartë ata që ja kanë deshtë mirën. Fa kafaru wa tawallaw. Ata i kanë mohu dhe ja u kanë kthy shpinën. Wa kalu dhe kanë thonë, e besharun jehdunena, a njeri neve dhe të na udheqa, a njeri neve dhe të na udhëzona, a njeri neve dhe të na thirë në besima, e qka doni ju, si kur Allahu të dërgon të me laqe. A mamre, me laqe dhe të ju dërgoj njerëzive? Jo, Allahu Dhul Gjelal ju dërgon njerëzive pejgamber nga njerëzit. Allahu njerëzive ju dërgon njerëz të menqur nga mesi i tyre, nga brumi i tyre, nga shoqëria e tyre, nga populli vet, nxjerr njerëz të cilët janë yrnek për të mirë, që të mësohen ata që kanë mend. Ata që s'kanë mend, o vëllezër të dashur, ata që i kanë dhënë mend me qira, lindjes apo perëndimit, që s'ja duan të mirë popullit të vet, ato Allahu i shkatron, i zbulon, i turpron. Pra ata trazira që po bëhen, na e dim se janë dorë e huj. Ajo që s'ja don të mirën muslimanëve dhe islamit, por Allahu Dhul Gjelal ka marrë në mbrojtje këtë din dhe ja u kalon emanet muslimanëve. Ja u kalon këtë din emanet muslimanëve, e sidomos të rive. E sidomos të rive musliman, ja u kalon emanet këtë din, ja u kalon emanet moralin, edukatën, Kur'anin, sunetin, terbijen, kujdesin për familje, të keti natë i riu jonë për familje në vetë. Subhanallah, një ditë disa tri bisedonjin, ishte rast fejese,
edhe ju them, o djem ton të dashur, gërditeni nga amoraliteti, që vjen gërdi nga lakuritësia, të mos ju jetë meraku, të mos ju mbashtron epshi rinor, të mos ju mbashtron modeli i huaj, modelet të cilat vinë prej jasht për të shkatru moralin e muslimanve. Mirë po për fat të keq, kur të shofish një model gjysë lakuriç, kur t'ju thush disave pse kështu bre, aha, ki është modele di prej kakard, prej Parizi. Po ti ku jetonë në Parise? Wallahi, unë kam pa në Evropë mbules më tepër se në shumë vende ku njerëzit janë musliman. Mbules. Wallahi, shkojsh në Gjermani, në Belgi, në Austri, si dush edhe në Australi, ulet vajza me mbules, ulet në tramvaj, kanë nderat atë hujt. Njerëzit kanë turp nga ajo që ka turp, ndërsa ai dhe ajo që s'kan turp, edhe tjerët s'kan barë. Nëse donë të kenë barë tjerët prej teje, ti duhet kesh barë prej Allahu Dhul Gjelal. Ti duhet të turprohesh prej vetë vetës. Vajza muslimani duhet të mbulohet si i ka hije, jo të qoroditet, jo të azdiset. Vëllezër të dashur, një rast në një fakultet, u taku me një profesor u ulëm të pim një kafe, karshineve në tavolin ishin disa studente, veç me emnin student, ama asni cilësi, asni dukuri të studentit. Student, subhanallah, njone e kishte qantën qelë, një qantë me vete, qantën qelë, po Allah s'kishte as liber, as kimik, as fletore, a di shka kishte? Kutin e nusris. Atë kutin që mbaj nuset të dhoma e vetë për të pregadit, ndoshta për bashortin e vetë, jo për darsëm, jo për darsëm. Kutia e nusris nuk vlen për darsëm, por ajo vlen për burin, për bashortin, mirë po për fat të keqë. Disa motra tonën, më te për japin rëndësi, vetë vetës kur dalin jashtë, se sa në dhomën e vetë. Andaj vajza, studente kinse, studente në thojza, e kishte kutin e nusris me vete. As gjon tjetër. E pastaj në bisede si për, i thot shoqes vet, i thash profesorit, profesor nuk du ma te për veç një gjashqe. E në atë me lutje, e në gjashqen me lutje, me intervenim, profesori nderuar, mu që jam qorodita, bënd ma hapsh një gjashqe, se smuj ma te për, e di pse smuj, se s'du ta qeli librin, se s'kam vend ku ta shti librin, se ku tine nusri se barti me vete. Subhanallah, vëzër të dashur, këto inshallah jonë shumë pak. Unë kam bindje dhe kam njohuri, se kemi studente dhe studente të mirë, kemi student që nuk e pranon notën prej profesorit veç se dheqe, e refuzon nonqen, po valla e ka refuzu një student nonqen, e ka refuzu, dhe nuk e ka pranu derisa e ka marrë dheqe. Kemi nxënëse dhe nxënësa të shkollave mesme, të cilat nuk pranojnë përveç se pensje. Allahu i shtoft inshallah. Allahu ju dhëzoft inshallah. Ju e dini se që sa vite kanë fillu, nxënësa ton, maturantët ton, Allahu t'i shpërblen, kanë fillu të festojnë maturën, të ndamë, gjinit. Vajzat e festojnë veç, djemët e festojnë veç. Vajzat e festojnë me vajza, pa haram, pa alkohol, pa qoroditje. Edhe djemë të festojnë qashtu, me hoxalar, me ligjerata, me program fetare. Mirë po, njoni i kishton babës vetë, o babi, a bombe të shkoj edhe une me ata? Jo, birim, ja se nuk dihet ata kush i pagu. A mamre burbre, ata që kanë dhonë para nga gjepi i tyre, e ta bëjnë një manifestim të maturës, motër me motër, pa haram, etiketa, dikush i pagu në ata. Wallahi, me të pas pagu edhe ty, edhe ti kishe shku. Po ata i ka pagu Allahu Dhul Gjelal. Zemrat e tyre i ka ndriqu Allahu Dhul Gjelal. Andaj vëllezër të dashur, nuk jemi pesimist, na jemi shumë optimist, elhamdulillah. Dhe erat e ngrofta për islam kanë fillu. Pranvera islame ka fillu. Unë s'po thëm pranvera arabe, unë dhe ta quj pranvera islame. Prej në Turqi se pari, pranvera islame në Turqi ka fillu para 10 viteve. E mas 10 viteve ka fillu edhe në tokat arabe, dhe do të përfshin ruzullin toksor, inshallah do të lulëzon islami, inshallah do të nga dhënjen islami, se islamin e kanë mbrojtja Allahu Dhul Gjelal. Lum dhe fatlum,
ai që përkrahën dhe ndihmon dinin, ai ka përkrah vetë vetën dhe ai është në mbrojtje të Allahut Dhul Gjalal. Lusim Allahun Dhul Gjalal, rinin tonë në Islam të udhëzon, plejtëve tonë të jepje të lumëtër dhe shëndet të plo, të varfërit tonë Allahut të pasuron, të somurit tonë të shëron, të burgosurit tonë të liron, të vdekurit tonë të mëshiron, mbar muslimanve në ruzullën toksor, ata të cilët ja dun të mirën, popullit të vetë Allahut të ndihmon, ndërsa ata që ja kujtojnë të keqen Islamit dhe muslimanve, Allahut me zvete të shkatron. Lusim Allahun Dhul Gjalal, nga azapi gjehenemit të nashpëton, gjennetul firdausin nasib të naban. Ela ina ahsen el kelami wa eblagan nidham, kelamullahi l-melik il-kadir il-aziz il-allam, kema kala Allahu të baraka wa ta'ala fil kelam, wa idha kuri el Kur'anu festemi ule, wa ansitu la'allakum turhamun, e'udhu billahi min ash-shaytani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, wallahu yad'u ila dari salam, wa yahdi men yasha'u ila siratim mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala jami'il anbiya'i wal mursalin, wa ala khatemihim wa sayyidihim ajma'in, Muhammad ibn Abdillahi al-Mab'uthi rahmatan lil'alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in, wa man ittaba'a hudahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma inna nad'uka kama amartana, fastajib Allahumma kama wa'adtana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa al-tuka wal-afafa wal-gina. Allahumma ahliki al-zalimin bil-zalimin, والكافرين بالكافرين، والمنافقين بالمنافقين، والمنافقين بالمنافقين، والمنافقين بالمنافقين، ونجنا بينهم آمنين سالمين، آمين يا رب العالمين. اللهم يا حنان يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.